Një koncert i muzikës klasike i dhajet kishës mesjetare të shënpremtes në Balldre të Lezhës, për herë të parë në këtë monument kulturë u dëgjua muzikë. Këtë risi e solën dy artistët kosovar, Nina Shala në flaut dhe Drilon Qoqaj në kitar. Ata thonë se ka qenë një dëshirë e tyre që të luajnë muzikë në këto objekt kulti me vlerat jashtëzakonshme historike. Ideja na ka pëlqyer shumë lehtë se kemi pas dëshirë me ekzekutu pjesë në kishën e Shëmprimtës. Me qenë se është një kishë shumë e vjetër. Por mua është një privilegj shumë i madh me ekzekutu, me lujt në flaut në këtë kishë. Një kemi pa në foto kur kemi hi me Hulumtu, pastaj kur i kemi pa fotot, ato pjesët muralet, jemi fascinuar dhe kur morëm vesh që shumë e vjetër, gjithashtu edhe u gëzum që është hera parë që i po organizohet koncerti i parë, dhe më thonë na jemi të partë që po e mbajmë të koncertin, shpresoj që mas neve do të vinë edhe shumë artista tjerë me promovu veten edhe me jap një shfaqje për këtë publik. Ky event kulturor u organizua me iniciative në studiuesit Dom Niku Gjini, me mbështetjen e Bashkisë Lezhës dhe Qendrës Rinore në Shkodër, me synim ruajtjen e traditës dhe promovimin e këtij aseti historik. Ideja ime ka qenë pothuajse që në vitin diçka, ose pas gjithasë punës që u bë restauruese në vitin 2019, dhe kjo kishë duke parë se ka një vlerë të veçantë, ka qenë pa promovume, ka qenë pa kujdesume, atëherë mendum se mënyra për të promovuar dhe këte ambient ose këte, po themi, visar të çmuar kombëtare, mendum që të organizohet një koncert me muzikë klasike, sepse ajo muzikë është ajo që i përshtatet ambientet të kësaj natyre. Ajo që ndodhin sot të koncertet e ndryshme, po themi me folklore, është pak rrezik që t'i harrojmë këto që ishin pothuajse muzikë burimore dhe pjesë e gjithasaj që popullin arbëror ka shishëruar gjatë tërë historisë. Koncerti me muzikë klasike në kishën mesjetare të Shënpremtes, këtij objekti kultit të shekullit të 13, i cili u restaurua në vitin 2019, zgjati rreth 60 minuta dhe tërhoqi vëmendjen e të pranishmëve.